Albin Kurti tashmë ka nisur ta sheh veten shef qeverie. Unë si kryeministri i ri Republikës Kosovës do t'i kemë 12 ministri në kabinetin qeveritar. Por ulla deri te posti më rëndësishëm shtetëror për liderin e vetëvendosjes nuk po dal të jetë lehtë. Këtij duhet arritja koalicionit me Lidhen Demokratike të Kosovës në krye me Isa Mustafën, me të cilin ka takim në një sall tjetër në Kuvend. Ani se programi qeverisës u harmonizua 100% e u arrit pajtimi që posti presidenti dhe krye parlamentarit i takojnë LDK-s, telashe po del se ka të ndarja ministrive. Kjo është arsyeja pse pas më shumë se një orë bisedimesh, dy liderët shkojnë në pauzë të detyruar. Nuk kemi se çfarë deklarojmë, bisedimet vazhdojmë, kemi një pauzë. Kur u rikthye në takim sy më sy, Kurti te Mustafa si u dasht edhe një orë që të tregojnë se nuk ka marrëveshje. Në negociatat tona avancim ka, mirë po marrëveshje nuk kemi ende, për shkak se qartazi kemi gjëra për të cilët nuk kemi marrur vesh, mirë po avancim në diskutimit që kemi bërë ka. E atëherë kur do të kemi marrëveshjen e plot, do të mund ta shpalosim atë gjere gjatë. Përfundon takimi i sotëm. Edhe shefi LDK-s edhe një verzion për situatën e kryuar. Po ne patëm një bisedë mjaft përmbajtësore, sepse pa bisedat e tila është vështirë që të arrihet një bashkëpunim e ardhshëm, i qëndrushëm 4 vjeçar. Natyrisht se ne kemi pas pajtueshmërisë për këtë programit qeverisës dhe çështjeve cilat janë harmonizuar deri më tani ndërmjet grupeve tona punuese. Por Mustafa nuk tregoi se cilat janë pikat ndarëse. Dalimet tona do t'ju tregojmë kur ti parafrojmë. Takimi së hënës nga të dy partitë ishte paralajmëruar si momenti i finalizimit të marrëveshjes, me që programi u unifikua të premten e kaluar, ndërsa Kurti e Mustafa u takuan edhe të shtunën pikërisht për ndarjen e posteve. Të dy lanë të kuptohen se do të ketë edhe takime tjera deri në arritjen përfundimtare të ujdisë.